lider dhe qëtu të të tesës. Dem, baba, dem jemi qëtu. Fosh një nën mush, ja kanë mush suslën dhe gjak, edhe ja kanë gomi pijakur. Gjitha këto që kanë ndohën edhe prapë. Shqyrë se bia më në po fajtu. Mirë se jene. Në gjeni. E në gjohën pari. Mirë se jene. Si. Mirë se jene. Shku qëllim në Ramazan? Shku në të nërë. Shku mirë. Shku shirë. Ari u valë, come va? Bene. Bene, ma questa visita qui tocca il cuore. Kjo vizit këtu ma prekë shpirtit, ma prekë zemrën. A qua? Si. Falemderit që kini gjithë ku, për një orë. Grazie che avete trovato il tempo e siete venuti. Dovevo venire perché veramente... Duhet via, thot sepse me të vërtet? Un... luogo santo. Është një vend i shenjtë. Tragjikamente santo. Tragjikisht i shenjtë. Tjetër kur e lexon njëri, tjetër kur e shef me sy. E un'altra cosa quando leggi, altra cosa poi quando guardi e lo si. E volevamo venire qui. Donim të vinim da terra tho, në të gjatë. Ma i serbi ce lo impedirono. Ne ha pekuo serbi ce l'hanno fatto. Ma oggi, finalmente siamo qui. Po sot më fut, edhe në jemi këtu dhe. Faleminderit shumë. Adesso andrà meglio. Ka një dhe do të jetë punët më mirë, do të me pasaportën italiane. Potrà viaggiare assieme ai figli e al marito. Mund të udhëtoj me fëmijët dhe me burrin. Ai të mendon kjo është, kjo juve mundet një dukë gjallë vogël, po në përmes, të do thonë qëti rast, të ta kanë mësu ma shumë për rekazë dhe që kanë ndodhë. Dhe përmes rastit të Lemës. Për të cilin njëri që është... Këty në duket e vogël, po për Sulemën është shumë e madhe. Për Sulemën e nga të kozë. Me vizitu vllaznit e motrat e... Ka posibilitat të vizitare për Sulemës. Po, po, po. Gërbeti është shumë i rëndë. Shumë i rëndë. Se unë 53 vjetë më në e në 53 vjetë dhe sujtë më bërë që mëna, për të duftë. Si do kemi lindë dhe që do të vdesëm. Si do nati i rrjetë, mori remë të ujë. Na me që kemi të rashikua. Noi l'abbiamo ereditato, il Dio që può riportare. Il problema è vivere in pace. Il problema è jetosh në pace. In serenità e in fraternità con tutti. Në miqësi dhe në vllazëri me të gjithë. Allo nuk e kemi kretë, fuj. Non ce l'abbiamo la pace per intera, no? Tutta la pace. Sì, questo è vero perché... Che cosa è vero? Dio ci fa vivere perché dobbiamo guadagnarcela. Zoti tot na bën që t'jetojmë, tot se duhet që ta fitojmë jetën. Na bën që t'jetojmë që ta fitojmë jetën. Se ce l'abbiamo tutta in un momento diventiamo pigri. Se ce se do ta kishim gjithë jetën në një çast, tot do t'ishim përpas. Do ishim dëbel. Ja se dorma në një muzje, po se të shtetet miki që në kërni mund ditë më fështira që kemi pos, sot e kam pak ma letë. Mendoj që sakrifica dei familiari e familjarëve tuaj të deve ajutare a rendere ancora migliore la vita. Duhet të besoj të se ndihmon të që ta bëjnë jetën më të mirë, jetën e të gjithëve të të gjithëve. E anch'io ormai sono uno della famiglia Iftari. Anch'io. Si. Sono diventato uno della famiglia. Edhe unë të jam pjesë e familjes tuaj tashmë. Faleminderit. Jo vetëm ju, po qdo njeri që ka kriju Zotë dhe ja do të mirën këti gjohu kësa ljufte. Tuti i uomini ke il Dio li ha creati e ke vogliono il bene a noi, al nostro sangue, a quello che noi abbiamo fatto. La vera 24 ore dopo. La porta nostra sarà aperta 24 ore su 24. L'ho visto. E pasho, oggi. Pasho sotto. Këtu janë 12.000 varonë në kretë Kosovën, janë pa thonë beshërë edhe kryministri. Kuse vërë atë anke një ujë? Janë 18.000 motë ato në donuna. Do të 18.000 donë e vjëllën tate? Janë 400.000 pe 13 vjeqe e poshtë, janë edhe 1.700 janë zhdukun që nona nuk e dhjem kuj kohë. 1.800 sono stati dhe sono dhe skoparsi. Besoj që bota du të me po këto sene. E në mondë dovra vedere du? Edhe me kalzu Sërbis bol. E do pjamo të mostrare la seve, do pjamo dire una volta per tutte, basta. Se funi, funi që tuk e me lindë dhe që tuk do të vdesim. Noi siamo nati kuj moriremo. Prap ko pasas,
Pusha kanë ko, ditë e porë, pushkën kanë në kopa petë, shkof dohën dhe zotje, din po... Noi siamo i discendenti di quel... Den, baba, den, jemi qito. Gjitha këto që kanë do edhe prapë, këshyrë Serbia më në po fajturë. Duhet me i kalzu edhe bota, edhe Atina. Dobbiamo dimostrare, anche il mondo dovrà dimostrare... Jo, vishë vjeve me në po presion. No, che non dovrà fare presion. Se na nuk kemë ku shkujnë. Noi non abbiamo posto di vantaggio. Në shkujnë Serbi me liftu, po i kanë brujt të rujt e veta. Edhe prap që tu kemi linë, prap për këtu i s'kemë ku shkujnë. No. Po me pastru një herë për gjithmonë, më s'kemi konflikte mon jo në ndaj tjetër. Dobbiamo pulire il campo in mezzo a noi, perché così non ci sarà più conflitti. Ka duhet të posta, nuk i kanë zhytna me gjokun, fëmijëve tonë, nonave tonë, motrave tonë, ata shlirë mundën edhe kanë me poste drejta si unë, si jaj, e që to du të mi këshyre dhe bota. E questo il mondo dovrà vedere, dovrà. Certo. Se na nuk imi shku në Serbi, me i nuk zonë Serbisë, po në venin tonë, u kanë dinë bobe, babgjushe, katazhushe, sërgjushe, dhe në baba dhe. Noi stiamo lavorando per questo. Io sono anche più audace, vorrei, oltre alla giustizia, anche fraternità. Se rëbë zotit, io credo che faccia cammini, credo botën. In tutto il mondo sono fratelli, esatto, figli, esatto. Di, figli di Dio. Ne creo, sono credo botën. Esatto. Un creatore, un grande esatto. Creatore. C'è e gli mondo. Altri tutti fratelli, figli. Poi, me ne è cascato per i bobi, per i nonno criù. Perché il mondo è stato creato così, da una piccola casa, casupola. Per questo dobbiamo unirci e aprire gli occhi bene. Quando noi bashkojmë, do t'i hapim sytë mirë. E riconoscere i diritti di tutti. Edhe do t'i anjojmë të drejta të gjithve. Pa morë parasysh. Senza tenere in considerazione. Perché poi, come i figli, Njetz, anche i popoli sono tutti diversi. Edhe bito ti andryshëm, edhe popoli ti andryshëm. E come in ogni famiglia, ashtu si çdo familje, i fratelli diversi devono stare assieme. Vezrit e ndryshëm do t'jetojnë bashkë. Po, ka zgjishtën dorë dhe asja si kitë broma. Anke 5 dita del marrë, ma sono uguale. Certo. Edhe tonë tonë. Esatto. Kjo dorë ka nevojë për këto, kjo ka nevojë për këto. Anche questa mano ha bisogno dell'altra. Questa è la saggezza vera. Kjo është maturia vërtetë. Quando si dimentica questo, e allora ci tagliamo le dita. Kur harrohet kjo, dhe filloj presim gishtat, presim duar. Kur të harrojmë, këshirë në shka pëtës. Non si può tacere quello che abbiamo visto. Nuk mund të heshtet ajo që farë pamë këtu. Pa i menisë sa ka rasë në Kosovë, do të 24 ure dhe nuk dolin me full. Për parlare solo di krimini serbe... Po i marrë dy shemla. Jo, për ta do të shatë në Bri. E un altro villaggio a Dobri. 24 i kanë... Hanë uccisa 24. Fush një nën mush, ja kanë mush susu në gjak, edhe ja kanë dhomi pi gjakun. Osh nëna e gjakovës, që si kanë merë asë një fëmi. Që ha perso tutti i figli. Për çdo fest, na i thëmë sofër, dikur shtërvez, dikur qysh dush. E për ogni okazione, diciamo, di raduno familjarë. E qëtë pijotat, e qëtë tana edhe ullet edhe fletë me tata mërmenja që toni po. Ma per questo dobbiamo continuare a lottare per la pace e per il dialogo. Kjo është një arsye pse duhet luftojmë për pacën dhe për dialogun. Perché non si può continuare a vivere continuando a fare queste stragi. No, se nuk mund vazhdojmë të jetojmë të duke vazhduar të bëjmë krime si këto. Ma io mi auguro e un uroj të che gli uomini man mano capiscano që njerëzit che non si può vivere facendo stragi. Që s'mund të jetojmë duke bërë krime dhe masakra. Perché le stragi se continuano il mondo diventa di odio. Sepse gjo se vazhdojmë masakra, do, bota është e mbushur plot me urrejti. Po in famiglia dhe kemi ka pak. Ma anche nella famiglia abbiamo dei scontri. Poi si fa la pace. Pure me gruën, me spijin, me mojë, me djone. Marito, la moglie... Se jetë është të tim. La vita è fatta così. Jetë është të tim. Unë falendere shumë. Mi ringrazio moltissimo che ci abbiamo. Falendere shumë. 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 Shumë.